Edhe tash ma mirë, po do mjete, do sene, ma shumë kemi arrit me bo do ndërtime, për shembull me bujqësi, se me pagë mujore. Na punojmë që 5 vite me bujqësi, ja vlen. Ma shumë kum punu në bujqësi se kur e kum pas rrogën, e kum punu një farë firme private, ajo është falimentu njerë për njere. Për shembull me pagë mujore, dash kemi marrë një kredi, 5 vite ishe i bllokum, për shembull. Qa është? E me këto, për momentin duhet do investime deri ka gjysa verës, si pjesa e tretë e verës veç të shpaguhet. Më vëllai A mujte me dalë burr se Ka me 2 ditë nora kjo për këlisave e vogël, veç traktori kur e kom hjek. Kemi fillu që një muj e gjysë gati me ta. Non stop për çdo ditë të hjek. Për çdo ditë. Për çdo ditë. Që çfarë zhvillimi ka pas. Do më thonë kejt 60 copa që sillet me pas. 60 copa. 60 copa që sillet, që isëm do tramatera, ka ndodhë dhe në 12 natës, 1 natës. Tu i renita, a? Sa tokë ke pas mjellë si vjetë? Po, për 1 hektar, po. 1 hektar. 10 ari speca? 20 ari me qep. Edhe 10? 20 për re. S'po shkoni me 2-3 produkte, mos me rreziku verën. Qa është? Se një produkt mundet me të lonë pa verë. Na ja nisëm që tash për 15 prillit, kur e qesëm rasotin, kur më në shpe neve ditën s'na gjonë, veç tash e kem me shi që të produkte dhe pushim. Pej 15 prillit, deri me 15 tetor, 20 tetor na jemi që atje. Që na shku të ora dhe tërës kena po me punu, kena prit dhe sa ka fillu më zdrit pak. Po dhe, që me zonë, me jena anë fshatin Drenoc, edhe bacin e krem me kena nalë pi punës, që shi, a je mirë, a je mirë, me shnet, si ka lutë, shaki të bo sot? Sot do në kom marrë pi tregut, i kom pas do përre i kom shit, që qept këtu janë, që s'ka mujt do të mi që herën tjetër, edhe do i kena përgadit për Ti po mirësh me bujqësi, basi e krama? Që sa vjetë po mirësh me bujqësi? Na punojmë që 5 vite me bujqësi. Që tash ja ke nis, a? Ma herët si marrë? 5 vite. Ma herët jo, ma herët kom punu tjera punë që shto gjithë shka do më thonë, punë ndryshme. Shka po do këtë bujqësia? Po bujqësia, Kosovë, nuk është edhe e padobishme, do më thonë, nuk është edhe e paarritshme. Nuk është edhe që nuk mund është me jetu me ta. A ja ka vlejt për që e mirë, për që ja ke nisë që 5 vjetë? Ja vlen. Ma shumë kum punu në bujqësi se kur e kum pas rrogën. E kum punu një farë firme private, ajo është falimentu njerë për njere. Ka qenë Kosova Thëngjell në Biliq, është falimentu, është ndërprej punë aty. Si ma shumë po fiton me bujqësi. Edhe tash ma mirë, po do mjete, do sene, ma shumë kemi arrit me bo do ndërtime, për shembull me bujqësi se me pagë mujore, për shembull me pagë mujore, dash kemi marrë një kredi, 5 vite ishe i bllokum, për shembull. Qa është? E me këto, për momentin duhet do investime deri ka gjysa verës, si pjesa e tretë e verës veç të shpaguhet. Më thonë, që ato krejt i do borxhe, për shembull kur i marrëm, i thësha djallit s'kena mujt mi la. Ka ndodhë që me dy tura i kena kryet. Perfekt. Edhe kërkujna mos mi mitë borxh. Mas miri. Ta është je bilera po, anë, shpiton dhe shef në veti. Në bazë qysh na kena pas frikë. Nga zhegu i madh që shokon temperatura shumë e naltë, apet mirë i mi do. Elhamdulillah. Edhe pse kohën e fundit ku ka fillu mungesa e ujit mu paraqit me ndërpremje për shembull me ujit, mirë po prap apet Zoti kur don në pak e freskoj edhe morën vetë. E mërët vetën, a? Hajde po, shumë i që ky traktor ku ka bo që ky ka bo pjarava, a mujte me dale burr se Ka me 2 ditë nora kjo për këlisave e vogël, veç traktori kur e kom hjek, traktori ka dal, tani jemi shku e kemi pak kur u nalë reshnit e kemi tërhjek, e kemi marrë me një tjetër. Që tu i ki purret, a? Që tu i kemi purret. A ke pas si që purret si vjetë? Po, kena pas 20 ari, po. 20 ari. Po, Këta shitën me tuba, a bacikra, Po, shitën qështu, 3 tuba, shitën në treg, po shama ndaj shesim. Të mirë, po. 60 cent, 70 cent, ndaj shesin 1 euro, deri 1 euro, ku me di sa. Ti po funksionon me shumicë, a? Po, nuk del në treg, kështu? Me shumicë. Në treg me shumicë, tregun me shumicë, Po, sa tuba i ke pas si vjetë? A dina përsisht? Nuk e di sa kemi pas. Kemi fillu që një muj e gjysë gati me ta. Non stop për çdo ditë të hjek. Për çdo ditë? Për çdo ditë. Sa tuba në ditë e pikia përsisht? Çfarë zhvillimi ka pas? Po ka ndodhë që një ditë dhe 10 tuba i kena pru në shpe. 10 tuba që shtu katria? Jo, një qësi tube, i man 20 qësi do të me shtina atë farë. Ah, okej, 20. E mi bo, do më thonë kejt 60 copa qësi do të me pas. 60 copa? 60 copa qësi, i qësëm do të ramatera, këta me Pakistan i qësin deri 20 euro me copa kështu. Perfekt. Po. Ti dej 20 tuba, po. 20 tuba i shtim me një thes, i paketojmë i lidhëm me... Ti tani e shet me thes, a? Po, me thes. Sa po shkon thesi? Pa, 2-13 euro. 2-13 I kanë shit ata tregtarë dhe në 15 euro, me pakicë tani shesin në për tregje. Copa copa. Po, që edhe kambi ku është, këto e kem për treg kur kem ma shumë. Kerri vogël me shku, me bojt në motor në në për ora, këto i përdorëm. Kambin për treg kur kem ma shumë, ma pak. Edhe kept, a, hajde i shomi kept. Kur kem ma pak, shkojna me këtë kerrin. Qëto i ktheve, s'u një shite sot, a? A, qëto, jo, si shkon kësmet që shto sot. Si shkon hajë? Kanë, krejt, kur krejt s'mujna me kry, krejt s'mujna me shit, kur krejt, diçka, diçka mesëm. Mirë po, kur na jesin, ma nuk, ma let dorëm nesit kur kem diçka. Se në bu mi shit krejt, tani, hajtë se pilum 2-3 dit, edhe demelovë. Edhe demelovë, sha. Demelovë me nere. Qysh pi shet, këto po shiten me thasa me, po, me gajbe? 80 cent deri 1 euro, këtu 60 cent, 50 cent. Sa i potë sot në pazar? Se ti kom pos, ja që to 6 gajbe s'kom shit, veç do, veç do rrjeta i kanë shit, e sot që to, që to i kom kthy të prapa, për që to i kom marrë, zakonisht i marrëm deri në 10 gajbe, i qojmë, qysh qysh ka një herë, ka një herë dhe i shisëm, ka një herë dhe ja vepëm një çmim që nuk i përshtatet, tani i thojnë, pse s'ja këna dhonë, ata për njerëzit qarkullojnë tani mo, nuk, po, nuk mundesh... A po shiti? Po kam pru vëllaj prodhimet të, të jashtit të Serbisë, kam pru për Turqisë, Shqipërisë, kam pru, me njerë ka fillu e ju një pak më, më stagnu, pak që t'javë dhe të kom vrejqi, veç ne i përfundum, edhe në falë Zotit, ja prum. Qa është? Mirë, po me një herë ndikoj, ndikoj konkurenca pak, A, e zbehu pak. Serbisë me njëherë janë nisën mu shit, a? Serbisë, Serbisë edhe, edhe janë do, janë do fare ujtë, ato janë pak ma, pak të qëndrueshme edhe janë ma, ma nuk janë të shishme, do më thonë janë maja, por nuk e kanë shijen sikur këtu. Këto janë kep prodhim i Kosovës, e janë do më thonë fare më e Kosovës, që përdur gjithëherë, i thujnë si pe, petaqi, i thujnë, këto janë pe, petaqi, ato janë të gatat holon, fare Holandës. E këto ma shumë, ma shumë i përdorëm na për ushqime për sene, ato janë ma të mira për mishna, për gjellna, për qësi sene mu. Hajde vazhdojmë. Që të e ki një lloj magazini, a? Një lloj depoje, po këto kem, që të i, i bim, i bim që të i paketojmë, ka, bu, kanë Dhe në saktë ka ndodhë me paketu. Ka ndodhë dhe në 12 natës, një natës. Tu i renita, a? Tu i mush, tu i paketu. Po që tash jena ka funi, po, veç... Tash funi sezonës. Po që... Që kepët e tjera këtu? Funi sezonës. Me shka po mirresh ti në përgjithësi kështu, kep, po rre tjetër? Speca, kena pos, shtatori kena pos speca. A bonën specat e sivjet? Po, mirë, mirë kena pos, mirë kena po. pos. Shtatori. Shtatori, sa po. ke, ke pas mjellë sivjet? Po, për një hektar, po. Një hektar. Shtatori speca? 20 me qep. Edhe 10... 20 po rre. 20 po rre, a? Cili ke ma i miri përfitim pi këtyne produkteve që i ke pas? Allah, i mirë o kon krejt edhe, edhe porini edhe speci o kon i mirë. Mirë o kon i mirë o kon, nuk o kon keq. Zakonisht na specin e punujna. Po, speci o kryesori, ja. Kur pe shohim vesh që po kërkohet një, një produkt. Po do të me lona edhe po, diçka për vjeshtë, Sot në treg ju theke njëni, theke pse po shkoni veç me një lakën, nuk më ishin edhe një, nuk më ishin mishit, pse po shkoni me 2-3 produkte, mos me rreziku verën. Qa është? Se një produkt mund të të lënë pa verë. Një, një mot i keq, një diçka. Speci është ma i ndishëm se këto tjerat. Këto janë ma të qëndrueshme, edhe me pas në breshna, me pas diçka janë ma të qëndrueshme, si porini nuk, nuk e mund nuk e dëmton lehtë. Edhe nuk do shumë punë lehtë. Atë zakonisht në vjeshtë, e pe pak është zërë pak është ma rëndë punë me rëndë me i përdor, me i pastru, ama verës nuk është, a speci për shembull shumë i ndishëm. Te speci për shembull një frymë me frymë me frymë, atë është rëndë për të. Ti pi mjell jashtë kejta, jashtë, mrena s'mjell në sera. Ja, ja, s'kena nëse ne i morëm tokat me qeroe, kështu që i kem tokat edhe i përdorëm aty poshtë, i kem ato janë tur, sikur tokë rënish, si tokë, tokë shumë e butë, që tash me shku 4 orë, veç 4 orë, që tash me rashi, veç 4 orë mos me ra, aty me, hin me, me, me qëto pas, po puqe shkan aty. Edhe verës sharron deri kur të millëm sharron koma. Qa që janë dhe i mirë. Këtu i kem na do toka, po janë tokë me, me zërshme është, ma me shtërngushme. Ku pi punoni? Ne i punojmë poshtë, që ne kemë do ora poshtë. Për skejt, këtu në rrafsh? Po, jo, dhe kanë janë 2 km gati. 2 km, me traktor? Shkojnë me traktor. Kur janë esni tash? Me kere, shkojnë me bicikla verës, i shkojnë motorët, kthejhom. Do të nashta do të me shku 5 herë mrena dite mu kthy. Kur janë esni tash punës, baceka? Na janë nisëm që tash për 15 prillit, kur e qesëm rasotin, kur më në shpi neve ditën s'na gjonë, veç. Dej me 15 prill pushim, a? Tash e kem me shit qëto produkte edhe pushim. Prej 15 prillit, prillit, deri me 15 tetor, 20 tetor na jemi që atje. Zakonisht mramje kur vim që i paketojmë, për shembull mas dite prej drekës, mas dite fillojmë mi paketu deri sa t'i Po kur kena me punu, do të herët. Kur kena me punu, ka ndodhë që i na shku te ora dhe ke tërës kena po me punu, kena prit. Kena prit deri sa ka fillu më zdrit pak. Po, dhe, që me zonë, me zonë flladin, a? Zonë, e kemi zonë flladin deri në ora 10, ora 10 e gjysë, 11 në orë të shpia. Me pushu deri kanë 4 e gjysë. Qa është se 4 ora, 5 ora me shku në orë, deri, deri të rovet, ke që t'ja nis me dalë ato miskuet, na, du të me ikë tani për shpije. Se Cakatojnë. Cakatojnë tani të bojnë ushla. A u konë mirë speci si vjetë? Sa ke, sa ke posa përsërisht? A ke mujtë mi llogarit? Valloj, nuk i kena llogarit se Varet edhe çmimi ka njerë nuk është i njëjtë, ka njerë është ma i mirë, ma i të mirë, po sasia nuk u konë edhe shumë shumë e madhe sikur tjera vjetëve. Ka pas sasi ma të vogël se produkti, ka nisë mi qitë do speca ma shumë e ma të vegjël, se një den, të ja hik, të zhvillu tjertë. Se nuk më nështë Për shembull, këtë për një herë kur si heke, deri, deri ndimen ata, sa të merr koha që shto ata zhvillohen, deri sa bje bryma. Kur, kur e kryve me speca? Do Allah dikon me 25 tetor. Dej me 25 tetor ke pas, ha? Kena pas speca. Rasadin pe bën vetë? Vetë e punojnë rasadin, e mjellën vetë, shkojnë atje, e shplujnë, e mlujnë, qysh ka nevojë. Deri në 4-5 herë n'ditë, du të më shku, nashta më kthy. Da, një më rëndësi se pas po. një largë. Jo, jo, që tu në logje janë, që tu biqi, do najlona që ti janë, do sera, pak edhe pak që ti manena. Me kom po punon ti pa cekna? Unë punoj me djallë dhe me gruën, veç që punoj në na. Veç që tre? Veç një edhe djallë në punë, shumicën e kohës mas dite vjen animon. Perfekt. Edhe na i punoj na shumicën vetë. Mjetet punës i ki? Mjetet punës, kem dhe i dikon do, kem nevojë edhe për tjera, po dhe i dikon i kem do, kena fillu mi bli do sene, mi bo. Me naj subvenciona, diçka, ki këshyra. Vallaj, kena pasi vjet, kena pasi vjet, dhe subvencione kemi, kemi për shteti dhe i tash, kena pas subvencione. Na, na. Po, po, perfekt. Bac Ekrem, na të falenderojmë shumë. Zoti t'rujt. Inshallah, kur të vim tjetrën herë, edhe një hektar e keni shtu. Mirë, po, po, jo me, me shtu, do të me shtu, po do të, do të me zotu, që ato që shton. Që ato problema. Se ti mund është me shtu, po, për boshe, unë kom një pleqit në 10 orë, 20 orë, janë bukur të moja, e një hektar për boshe, do më thonë, me punu, boshja, do në punë. Dy ditë mos me shku, tre të ditë, Problema. Veç, veç e ki shtirë qatë ku së në nëzën. Se është problemi që ajo don, don për shembull dy ditë shumë mos me, mos me kon aty. Dy ditë mu largu është shumë, shumë problem. Don me i nejt gati, se tani ta meronën. Edhe kur e sheh për shembull ki edhe vullnet, kur e sheh që të kam lubori, edhe shumë rani gjatë, tani duhet Hup edhe edhe, edhe e stagnon, do më thonë edhe bima, jo edhe bima kur të bori ja merr ujtë, ja pen longjet, ja pen senet, ushqi, vitaminat, krej. Ja pen edhe që njët me pos me pagu, pagun ma pak. Se nashta krej s'hup, po pagun pak. Faleminderit shumë, Zoti t'rujt. Kështë thonë më ulë, po na qillu më lakom edhe na ma shumë jena Ja, jo me... Që t'jenalt. Jo me... Që sa jeni dalë atje nalt? Vallaj që një dy vite kemi ndërtu qatë shpinë që t'jena Me qëtë punë, a? Po, me qëtë punë. Kemi bo do... Kena pos fillu ma moti, po tani kena po, kry do punë. A pe sheh që ja ke po hajrin që u falimentu. A? Se bo a ki si kështë i bujtësijës heq. Jo, hajrin jo se do kolege do kanë gjetë para, para pensionet ata s'janë t'aftë, s'munën edhe me punu, s'munën edhe mu gjinë. Qa është? Kam problem, se unë kam punu elektricist 23 vite. Po edhe sot muna me marrë punë, me punu, po... Që të shefi vetës? Që të ma mira pet se në dikush me të nejtë mi krye. Edhe, ku me di sa me punu, si duket që ke punu balë. Faleminderit shumë. Ditën e mirë, faleminderit.